Rahman Rahim, vlazën të ndëruar, me lejani të gjithve të ju përshëndes, me selamu alejkum, wa rahmetullahi wa barakatuhu. Elus Allahun e madhnum në këtë ditë bekume, e cila është njëra për i ditëve më dashura të javës. Elus Allahun e madhë që të na jep Allahu bereqetin e kësoj dite, mënyrë që të arrim knatësin e Allahut, formën dhe mënyrën më të mirë të mëshme. Vlazën të ndëruar, së do të flasim për një tem e cila e ka një pesh të jashtëzakonshme në imanin ton, në islamin ton, që pa të nuk në pranohet ma ndje as islami jon, nuk në pranohet as shahadeti jon, nuk në pranohen as vepra tona, as në gjinimi jon, as sadaka jon, as namazi jon, e aja është vlazën me besu në kaderin e Allahu Dhul Gjelal, me besu në caktimin e Allahu Dhul Gjelal. Si shkas i kësaj teme është shumë botë kuptimet këqia të disa vëllezërve tanë musliman, cilët rrëth kaderit e neve në takon si pris, si mësus, si udhëzus, si drejtus, që ti drejtojmë i botë kuptimet ato të deformuara, ti regulojmë, sepse na vynë për besimin tonë, për imanin tonë. Kaderi dhe kadaja, do më thonë, caktimi dhe përcaktimi Allahut në jetën tonë o njeri. Allahu është ai cili vendos, ka caktu jetën e se cili prej nesh. Ai ka kriju gjithçka, edhe gjithçka zhvillohet si pas caktimi ti. S'mundet me ndodhë diçka në botë e që mos ti nënshtrohet caktimit Allahut, ati i kovë shumë falë. Mirë po, shpeshher njerëzit që nuk e njofin këtë fush, bojnë gabime trashanike. Në amën të zhvillimit dhe inteligencës njerëzore, ata i hin hak madhënis Allahut Dhul Gjelal. Shpeshher njerëzit gabojnë edhe për bolë këti fenomeni jenë dy gabimet më dha. Gabimi parë që njerëzit e bojnë, vlazën të dashur, thonë se Allahu Dhul Gjelal nuk përzihet punë të juve. Kjo është gabim. Nëse thu blanko kështu, kjo gabim. Qysh Allahu Gjelal Gjelal hu të ka kriju, e ajë mos me ditë se çka bohët me ty, kjo s'ka mundësi me ndodhë. Në grupa tjetër që bojnë gabimin tjetër, thonë Zoti neve në ka kriju si robota. Po dhe kjo gabim është. Prandaj të dy grupet e kanë gabim. E mendimi më i saktë është ai i cilin kanë ardhur të gjithë pejgamberët, kanë zbrit libra të shenjta, edhe i vul kësaj pune i ka vënë zbritje e Kur'anit. Për këtë arsye Allahu ka thonë: "Wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira." Allahu krejt çka keni ju ka kriju. Kët veprat tona, gjithçka Allahu çka e ka kriju e ka përcaktu aje din. Për këtë arsye thot Allahu, Allahu khaliku kulli shej, Allahu është krijuesi i çdo gjëje, edhe asaj që na e bojmë edhe atë që na e mendojmë, Allahu e ka kriju. Kadoja dhe kaderi janë sekretet fshehta të Allahut. Kërkush nuk ka qasje në dijen e Allahut. Askush pe krijesave të Allahut nuk e din, nuk e nje të ardhmen e ti, veç Zoti është ai cili e caktan. Për këtë arsye, qasjen këtë drejtim Allahu kërkujt nuk i ka dhanë. Allahu e din të fshehten, e të fshehten e ti, Allahu nuk ja ka të regu askujt, prandaj transmitohet në prej Abdullah ibn Omerit, radiallahu anhuma, se pejgamberi sallallahu sallam ka thonë, ka me pos prej umetit tem që kanë me mohu kaderin. A e përvreni? Sot, kur një pjesë e njerëzve tunë, e mohojnë caktimin e Allahut, vërtetut fjolla Muhammedit alayhi salatu wasalam. Ka thonë, ka me pos për umetit tem, që kanë me mohut kaderin e Allahut. E kjo është gabim fatal, se ka ardhë Gjebrailin, formën e njerit, u hinë me gjilis të Muhammedit alayhi salatu wasalam, thotë Omeri e kom për cilë, kun fërkem tuk nuk i vike, kun thotë pluhën trupin ti nuk kesh. Edhe ullë, kam kryç për bolë Muhammed a.s. Gjujt e ti, thët ja ka afru gjujt Muhammed a.s. Që i bjenë se dhe Muhammed a.s. ka qenë i ullur kam kryç.
edhe të dashurit e mi, e ka vetë ka thonë qka është islami, qka është imani, qka është ihsani. Neve përna interesant të imani. Ka thonë, el qadar khejrihi o shërrihi min Allahi ta'ala. Ka thonë, qaderi është kushti gjashtë imanit, hajri dhe shërën dërë të Allahot. Jem për Allahot. Për këtë arsye, na duhet me full këtë temë, sepse pejgamberi na pas ka tërhek vrejtjen se ka prej umetit tem që kanë me muhu. E për këtë arsye, ai nuk mundet më konë umeti Muhammed a.s. deri sa e mohon caktimin e Allahot. Vlazën, kaderin, caktimin, njerëzit nuk e njofin, nuk e din të ardhmen, të fshehtan, edhe përmi dhonë ka pak kësoj punë është fjallë Allahu që e ka citu të dërguarin e vetë Muhammed a.s. Ku thot Muhammedi, ku thot Allahu që fjallë të Muhammed a.s. janë, o le u kuntu a'lemu l'gajbe, une me njoft fshehten, me njoft gajbin, me njoft sekretin, thot, lës të këthërtu min el khejri, wa ma mëse një su. Shqipi bjen, une me njoft une caktimin, ose me njoft fshehten, ose me ditë se qka do të ndodhë, thot, kisha mi bo vetës dobi, edhe të njëjtën kohë nuk kisha me leju mu më ndodhë gjonat e këqia njëtë. Se dhe pejgamberi njëri u konë, a.s. u smu, u idhnu, u gëzu, u plagu, u varru, u pallafaqu me situatat ndryshme, me urije, me etje, e me lloj-lloj maltretimesh. E për këtë arsye ka thonë, unë me njoft fshehtën, me ditë caktimin, unë vetit ja kisha letu mëre, po ka isha pallafaqu, ai njeri u kon, alayhi salatu wassalam. Prandaj, gjëja e parë që e ka kriju Allahu, o vllazni, është lapsi. Nëse i vetë dikush çka ka kriju Zoti më pas, Zoti ka kriju lapsin. Edhe i ka thonë lapsit u këtub, a i ka thonë, ja rabbi ma dhe e këtub, o Zoti jem që ka me shkru, ka thonë u këtub me kadir, shkru i krej që ka komendohet dhe në ditë kiametit. Edhe unë lapsi i ka shku krej që ka komendohet e që ka komendohet dhe në ditën e kiametit. Dhe në ditën e kiametit. E ka shkru. E për këtë arsye, të dashur të mi, na e kena të obligim me besu kaderin dhe caktimin e Allahut. Mirë po janë disa gabime në besimin caktimin e Allahut. Për shembull, i nin popull thonë që mos thuni e ka shkru Zoti. Për shkak se te na shqiptart shkrimin e Zotit e përzin me fjallën imponim për i Zotit. Si t'ju thu shqiptarve, e ka shkru Zotit, në pjesa qëndërore e vlaznive dhe të mutrave tuna, e kanë kryë dhe ndërdije se Zotit ka shti me zërë me mo. E për këtë arsye, na duhet të ne një përmirësim, mi mësu vlazni tënë që shme besu edhe caktimin e Zotit. Sepse është artë ta besosh caktimin Allahut, që shka thonë Allahu, jo që shtojna na, ose që shna kanë thonë njerëzit, e s'kan argumente, se munu me bo gabime, me bo gabime. Për shumë njerët i kanë ndodhë një paknatësi, ose i kanë ndodhë një tragedi, ose i kanë ndodhë një fatkeci, edhe që dikush i thotë, kjo është e shkru me pi Zotit, aj baba ki copë e grimë bonë, thotë, mos e thuj se sështë e shkru me pi Zotit. Më vëllo, për tja e din që do me thonë e shkru me pi Zotit. Se shpesh herë edhe në këtë pikë e shkru me pi Zotit, e caktu me pi Zotit, shumica e njerëzve bojnë gabime, fatale. E para, një pjesë thonë e shkru me pi Zotit, mu munu më u arsëtu për gabimin që ka bonë. Pse i ka gro kjerët 150 në orë, ato shkru në 50 në orë, edhe e mytë njerën, thëtë, valla ka kone e shkrume. Ja, e shkrume, jo, po qysh përmenën ti? Pa, pa, e shkrume, pa! Po, jo qysh përmenën ti, o vla. Jo ti, me arsëtu të pirët e alkoholit, edhe të dehurit tanë, me shcaktimin e Allahot. Ja, ti ke me morë dënimin. Ki dënim për këtë punë, organet e rendit duhet me zbatu ligjin, ti ki mu përgjigj para njerëzve për gabimin që ke bo. Jo mu arsëtu ti,
se është shkruar edhe me kaç u mbyll, ja nuk mbyllet me kaç. Mirë po, edhe të njëjtën kohë mos me gabu, dikush më thonë, qysh po thonë është shkruar se ju pjaletoni njerëzve me bogabim, jo më rullo, po pse ti ka vonë Zoti met? Prandaj është tel i hull kjo, dën kujdes. Na kur thujna ka shkru Zoti, qëllimin e kena që Allahu e ka ditë, Allahu e ka shkru, Allahu me vullnetin dhe dëshiren e ti ka ndodh, edhe ajo vepër është e kriju me pi Allahot. S'munët me ndodhë diqka, e Allahu mos me ditë, s'munët me ndodhë diqka, e me ikë pe i shkrimit Zotit, s'munët me ndodhë diqka, e të njëjtë në ku, mos me konë vullneti Zotit, s'munët diqka me ndodhë në botë, e mos me konë rezultat i krijimit Allahut Dhul Gjelal, edhe gjethja në tukë. Nëse e sheni një dituroni gjethë, tëk, dije se qaja gjethë, është lëshu me dëshiren Allahut edhe është e shkru me në librin Allahut. Qatë librin në Lauhul Mahfuz që i ka thonë Allahu lapsit shkruj, e qka me shkruj, ke qka komendohet deri në ditën e kiametit. Pastaj të dashurit e mi, ai që nuk i beson kaderit, nuk e meriton titullin besimtar. Mesa rani këto. Ai që nuk e beson kaderin, caktimin e Allahut, ai ja mohon vetës të qenurit besimtar. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Law anna Allaha 'adhaba ahla samawati wa ahla ardhihi la'adhabahum wa huwa ghayru dhalimin." Shqip i bjen me bo vaki, Zoti mi dënu banorët e tokës, e banorët e qiellit, nuk ish Allahu zullumqor ndaj tyre se sa të këqija ata bojnë. Po me bo vaki, Zoti krejt mi fal, nuk i fal pse ata e meritojnë mi fal, po pse Allahu ka rahmetin më të madh se veprat dhe të bëmat e tyre. Është e madhe kjo te Zoti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti o njeri tash i drejtohet, ti o njeri me pas një kudër tu hudit. Kudra e hudit është më e madhe se kudra e qiçavicës, edhe kudra më e madhe se kudra e cernushës. Në Mitrovicë kena dy kudra që i shohmi, të mëdhaja, kudrën e qiçavicës në Drenicë edhe kudrën e cernushës në Shal. I jena që ashtu Zoti e ka kriju Mitrovicën, edhe të dy kudrat nuk janë më të mëdhaja se kudra e Uhudit në Medine. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Më ti më pas dukat kudrën e Uhudit." Tash për me kuptuna, me adaptuna, me pas na dukat kudrën e cërnushës apo kudrën e qyçavicës kënena, e krejt me dhonë fise bilila, sadake, humanitete, me qliru njerës, nuk pranohet të Zotit nëse ti nuk e pranon caktimin e Zotit, nëse ti nuk i beson kaderit Zotit. Atë shumë është në rëndësimi i besu caktimit Allahot. Këtu pak mduhet se më ka ik një definicion i vogël që nuk e kom para po këtu në shkrem temës, mi po tash më kujtu, ne shqiptarët, besimtarë që ka jemi, dë besimit islam, kur e cekon fjolen kader, 99.9% menoj na veç për keqë. Për nuk o qëllimi kaderit veç për keqë. Edhe këto duhet se qëre, une jam me pupull, une rinë pupull, une komplet 24 orë që jam shkon pupull, me pupull, une di qysh frimon pupull jam, une di qysh menon pupull jam. Pra ndaj ka thonë për nga mbira lisram, fëllë ju pupullet qysh ata kuptojnë. E tash unë duhet me përshtat komplet që mi thonë popullit tëmë, o popullit shqiptarë, o vlozlit e mi, o motrat të ndëruara. Kuptone se kur thudhë fjolla ka derë, nuk o përqëllim keq. Nuk o përqëllim gjithë keq. Po si mirë, si keq o ka derë. So caktim, caktimi Allahot, ati i kovë shumë falë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aja që të ka ndodhë ty, qoftë e mira apo e keqe, nuk ka ndodhë pse ti ja ke bohë hizmetin. Po pse s'ka posë qare pa të ndodhë? O kone shkrume. Po aja që s'ka posë me të ndodhë ty, a ke po një piesë e madhe e shoqenisë të në thynë ku, për një fije, flu, ku pështu?
Jo pse ti e nole e koqite, e frenuve, po pse Allah se ka shkru me ndodh. Këto du të na me besu, na du të me pranu, mirë po, prap se prap, edhe në këtë pik, i kemi dy pol njerë që menuj në ryshe. Një pol thunë, që na mas i kë ka qështu puna, atëherë s'kena na nevoj mu munu, e këto e gabim. Se kanë pyetë pejgamberin alajhissalam për të njëjtin gjallë. Ka thonë njerëzit që kanë shkuar në xhennet, edhe njerëzit që kanë shkuar në xhehenam, a janë caktuar o i dërguari i Allahut? Ka thonë i dërguari i Allahut, çfarë do të më thonë? Do të thonë po. Pse Zoti ka caktuar? E tani njëri u çu ka thonë, "Mos i kaka çashtu atë na s'po punojmë." Qyre mani ja kije çein somë çka bën. Pse mos më thonë njëri për shembull? Pse mos më thonë njëri, "Mos i kaka çashtu, mulet ja nisu me punu." Me mu përmirësu. Po çka bën një nsoni, thot e mos i ka çashtë të lëshojmë në lër. A keni vërejt? Është shumë e çuditshme kjo. Pse më rrovllove vetëm ta mundojnë avesh për zgatshmi. Vetëm për zgatshmi. Njerëzit ana shqiptarët duket në mbuhet, kena marak për zgatshmi, tjetër më na i kry punt. Tjetër më na i kry punt. Jo, jo, ka kaluaj ajo ku kur tjetër punojnë për ty. Një herë në 1000 vjet punojnë tjetër për ty. Herave tjera të gjithë kuhrat kanë me ekzistu, na me punu për vetë vetën tonë, na me punu për vatanin tonë, na me munu për vetë vetën tonë. Edhe kanë pyetë pejgamberin alayhis salam, e mos i ka çashtu, o i dërguari i Allahut, atëherë ka puna kallaj. Çka ka puna kallaj? S'po punojnë na hiç. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka tërheq vërejtjen. Çka ka thonë alayhis salam? Ka thonë kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Shqipi bjen se cili është i krijuar për atje ku unis me shku. Se cili është i krijuar për atje që unis me shku. Që i bie me përkthye dhe me përshtat të dashurit e mi, se cili njeri i duhet çka me punu për atë që shpirti ja nin. E për me tani shpirti dhe zemra, o gjemot, o vlozën të ndërum, neve na duhet qka mu interesu. Si të interesuemi për hirë të Allahot, keni me vrejt, sa let pun të Allahu, kome na i letësu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë prej dy pol njerëzve, kam frikë që kanë me hupë ahiretin. I pori ka thonë, ai qëli nuk e besën, ka derin e Allahot, i dyti ai që mirët me përgojimin e njerëzve, edhe thashë thëmër ato në rrezik me hub xhenetin e Zotit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tu e pos parasysh se në umetin tun ka me pos kësi lloj intrigash se gjaja Allahu nuk e ka caktuar jetën tun, atëherë na ka tërheq vërejtjen dhe ka kërkuar prej neve me pos kujdes në këtë drejtim. Vëllazën, ai i cili e mohon kaderin e Allahut, ati do t'i mohohet arsuetimin ditë kiameti. Këtë na gabojmë, këtë na munëm me posë mëkate. Mirë po, e kena një mundësit artë para Zotit më arsuetu. Ose kena ditë, ose kena mujtë, o kena harru, o jena habit, o jena mush mëkate, o kena gabu për nej gabim eventual. Kena arsye para Zotit. Mirë po, të vetëmit njëri cilit nuk i pranohet arsuetimin ditë kiametit, është ai cili mohon caktimin Allahut. Mos e mohoni caktimin Allahut, o popull i shqiptar. Pranoni caktimin Allahut. Pranoni se ju nuk e ndroni caktimin Allahut, të mohu caktimin Allahut. Shumë është interesant kjo. Se një pjesë e njerëzve munohen, o vllazën, ati cili ka ndodh vdekja e vladit, ati cili ka vdek i dashuri, ai cili ka vdek njëri afërt, petret intervenim nalt, ai cili ka vdek i afërti, ai cili ka naj fatkeqësi, naj belo, naj gjatë pakëndshme, vetëmja mundësi për me qetsu shpirtin, për me këthjelu mendjen, për me pletsu sabrin, është me besu caktimin Allahot. Kemi vlonë të në të istref, cilin ju më rritë me ta. Edhe në vitin 92, kjo shkon në Gjermoni, me familje që plët shqiptarë kanë shku. E i kanë ndodhë një fatkeqësi e madhe, vajza 17 vjetë, është aksidentu edhe rapë për të uke vdekun, edhe plus 3 shoqe tjera, jenë gjendje të ronë për spitalë. Tash,
me mor me analizu rastin e vajzës ti, e plët djemve dhe vajzave tona që na ndodhin, fatkeqësi. Mësë me pasku në shkollë, a kishë jetu? Ju. Ska pas qarët që atë moment shpirtin Allahot për e dërzu. Na kemi rast, qëllin unë e kom ledzu, kur është rëzu aeroplani në Shkup, edhe ka harru me njënin prej pasagjerve, familia, me qu për me shku në aeroplani, lunin në aeroport dhëtë me shku dherin 2-3 uur për para. Edhe kër i kanë qëllë, lajmet në televizor e ka lajmi kryesori ditës urzu aeroplani, me qatë aeroplan ka pos djali me shku pe i gëzimi të madhë se djalin e kanë zonë gjumi, edhe hyxhëme hinë dhëme me zgjum nga gjumi, i thomi morë myshde, kur e këqyrë pa fije shpirti në krevat, në gjumë. Kjo ka ndohë, është rast evident, që është shkrume, është, do më onë është evidentume, është një historika në kjo rast. Pse vlazni e gjelit kanë mu taku, por nëse nuk takuën, për një arsye të caktu me zëte e din pse. Me trup, prap e gjelit kanë mi dërzu shpirtat në caktim, në qast, në sekund të zëtet i kufë shumë falë. Kjo është e mrekullueshme. Prandaj, se cili kom ju përgjigjë urdhrit të Allahut Dhul Gjelal. Andaj, përderisa pejgamberi a.s. në paska thonë, që edhe këtu kjo hadith tjetër, thëtë, tre njerëz ditën e kiametit Allahut, asë e këqyrë, asë e pastran, e asë nuk ju folë. Pse ka përmend tri cilësi? Asë nuk i këqyrë, asë nuk ju folë, asë nuk i pastran. Vesh me të këqyrë Allahut në ditë kiametit, ty të pastran. Vesh me të këqyrë. Dikonin Allahut sytë sjelëshan. Aqë është gjëna qarë. Hiq. Aj që nuk e ka doshtë Allahun, asë Allahut se dëmë. Aj që nuk e ka përmend emrin e Allahut, po asë Allahut nuk e përmend. Pse? Së Allahut s'ko nevoj për ne. Na kena nevoj për Allahut. E të njëri për trive, ka thonë pejgamberi alayhis salam, është ai që nuk i respekton prind, i ek dur për tyne. I dyti ka thonë ai që ban fjalë, e shpif, e rren, e akuzon njerëz të ndershëm, njerëz të moralshëm, i shfrytëzon momentet. Edhe i treti ka thonë ai që nuk e beson kaderin e Allahut. Prandaj keni kujdes vëllazën. Ma mirë thuje ka shkru Zoti. Edhe nëse nuk din mes qaru shkrimin e Zotit, thuje ma mirë se mes me thonë, ja nuk e ka shkru Zoti. E a pas ka mundë si tash tjetëri, më konë dykush atë në me gjilisi, me eqëm, du të me thonë, mirë bre vlazni, a pas ka diqë ka mundë si me ndodhë këtë botë pa shkru Zoti? Ja nëse pas ka mundë si, atër diqë ka ka defekt me Zotin. A dhe në logikisht, s'ka mundë si kjo. Prandaj, pse njerëzit e hupin ka laj gjennetin? Pse njerëzit fulin ka laj let keq për Zotin? Tukon me ful mirë për Zotin. Zotin në pas ka së provu. Se së ndodhë kur gjo në dynja, pa e shkru dhe pa e caktu Allahu Gjelle Gjelaluhu. Edhe një, në popull, është e përhapën në një fjali ku thujnë, kur thehet kerri, 100 udhë dalin. Me islam është ndalume me thonë këtë fjallë. Në islam dhëtë me thonë, para se mu thy kerri, 100 udhë dalin. A masit thehet kerri, veç një udhë dhëtë me dalin. A din cila udhë, Zotë e pas ka shkru. A para se mu thy kerri, na dhëtë me menu, me thonë, Zotë ati kofë shumë falë, e ka shkru. Po mu mi ka dhonë metë, e du të me menu, me këqyrë mundësit, aftësit, kapacitetet, të gjitha mundësit e arta, na duhet me i logarit para se me nëndodhë caktimi Zotit. A nëndodhë dhe qka? O kry, Zotit ka shkru. Ja, Zotit ka shkru. E hupe për dyje, mame për hirtë Allahot mëse hu për akheret. Që në pejgamberi sa i mëshirë shumë konë dhe i umetit vetë, në ka të rikë vrejtin, mëni mëse mëhoni ka derin Allahot. Pse? Pse hupë një të dashurin e juj për akheret. Njonin për pësë, apo mërzit është po thosë, po kena qka me bo. Veç me thonë fjolla, s'po kam qka me bo, nuk o sabër. Ja, nuk o sabër. Ti nuk u dhe me thonë, s'po kam qka me bo. Ti du të me thonë, po munuhna. A ke po plestet tunë? Sa ngritun në aspektin filozofik kanë qenë. E kalon këtë fjallë, me një fjalli.
po mununa. Haxhi Homzën e Lubavecit, kur e ka shkel kirri, rahmeti pa shpirti, ka jetu 92 vjet, e ja thej komën, e pa të nëpyt, a po të dhem haxhi, që ka thonë, tamam. Kret, akademia, shkenca, mu që unë komë, me ta gjetë një fjali, në gjuën Shqipe, që i bjenë tamam, mu përgjigjë në qastë, se që kjo fjallë nuk ka mundësi. Kush e thëtë këto? E thëtë qaj që i besën caktimin Allahot, tamam. Pse? Zotë i ka shkru, Zotë i më ka sprëvu, e dinë Allahot sa muna unë me bojtë, për këtë arsye dhe më kanë ngarku. E kanë përmenë djetartë, një grupë shok e provokuj një njëri, një shok dhe vetë, një thujnë, hajde se të ka dikë djali. A e ka qenë provokim, hajgare, nuk bënë kështu me bëjgare, është të ndalume. Edhe po që? Aja ka njësë me truë, me malkuë, me tranuë, dikuj ka nërë, nalë u bretë se së të ka dikë, po hajgare të bënëm. E, mirë ka. Haki që me jeti Allah, otë pëtë njëtin, Allah e ka së provu. E i ka dikë djali. Edhe të ashtë, subhanallah, që shme shumë i kalëzumërë, po kjuna për hajgare desh në atranej. Po që shme shumë i kalëzumë? Njani thotë, unë shka i kalëzaj. Edhe shkan, i kalëzën mërzitet, po bënë sabër, nuk e përserit skenarin e parë, tash po bënë sabër, tash po vesin ata. Allah i le që shku dzuve, me shumë i kalëzumë. Po vla, unë një e di, se Zoti i Madh kur e sprovon insanin, mas pari sabrin ja qen, pastaj sprovën e ngarkën. Kush e ka mësu këto? Ai i cili beson caktimin e Allahut. Ai që beson caktimin e Allahut, ai që çështu mënon. Ai që çështu punon me emër të Allahut Dhul Xhelal. Kur u përhap epidemia e madhe në kohën e Omerit, vëllezërit e nderuam i thanë, nuk bënë me hynë, se ka thonë pejgamberi alajhissalam, kur përhapet një vend pandemia, ju që jeni të paprekun, mos shkoni atje. Ju që jeni të prekun, mos dilni pe atujt. Qëllimi çka? Mos me bord virusin ka qenë. Edhe pe pyesin Omerin, apo ik pe caktimit të Allahuta, qëshu përgjigjë, menqëresht. Ka thonë, iki prej caktimit në caktimin e Allahut. Prej caktimit në caktimin e Allahut. Në kohën e Omerit, kur e ka nxonë njëri kriminal që ka bo krime dhe është doshtë dënimin shtetim i adhon, ai është arsyetu i pandehuri. Ka thonë, Zotë e ka shkru, unë e më konë kriminal. Edhe kanë pytë, valla ja emir el mu'minin, kjo po thotë, Zotë e ka shkru, ka thonë, masilni mu këto. Pse ka thonë Omeri masilni këto? Ka doshtë me ju kalëzu njerëzve që mos luni me metë njerëzve. Se tani tritë, kur të njënë këto, Zëtë e pas ka shkru, atër ka letë me thuj bankën. Se Zëtë e pas ka shkru, pëh, hini bankës. Ja, se ka shkru Zëtë, me atë mentalitet që shush përmenën ti. Qa ka thonë Omeri? Ka thonë nëse ka shkru Zëtë ti me thuj bankën, në kushtimisht për e përmeni, ka thërë edhe për neve Zëtë e ka shkru në aty me dënu. Njëjtë. Shkrim anena, shkrim kënena. Caktim anena, caktim kënena. Shikoni vlozën, Allahu e dën njërin e menqëm. E dën njërin e qetë, nuk e dën njërin dalavërqi. Edhe nëse jetu bo gabim, dija vetit halën, mos thuj nuk o kur që ke punë. Ose mos gabim e thonë, është halal. Si plët vlozën tënë, pi në alkohol. Ma bre mos e pi, se haram është. Përgjigje e tina, du të më thonë dy loje. Një loje, thotë, ja, kush ka thonë që është haram? Kush ka thonë që është haram? Ha, ka dalë. A përgjigja e grupit tjetër, thënë po valoj pe dina, për po qena, habite, nashta dënë zote në animën e lojna. Qita që thënë që shtu i kam punë ma mirë të zote. Pse edhe mi në zonë deka, qita njerëz i folë zote. Me doshë zote i folë. A qita tjertë, këta kanë shumë rëzikë. Se këta leqi pe pinë edhe pe provokujnë. Po dhe po bojnë hajgare me zote në gjellë gjelali hu. Këse kush ka thonë, a do më thonë kush ka thonë. A jeti e hipat ma fell, le që je hitin gjuna. Po tashti jeti, a që je boj me qëm, ti ja ke njës tash edhe me zëtit, me kalëzu, kush ka thonë. La ilaha illallah. Pra ndaj, ti besojmë caktimit Allahot, edhe ti këthejhme Allahot. Caktimin Allahot e dim kur në ndodh, nuk e dim kur nuk në ndodh.
keko specifiken edhe veçurin, deri sa të na ndodhë, na duhet me punu mirë, mu munu, me punu sa të kena mundësi. Edhe mas shumë ti, për ketë umeteve, për ketë njerëzve që sot jetuim, pjesën e kaderit mas po këti na musliman të imi të e kuptu. Me keqarët e thamë. Pse? Ishet dvorfën, ishet pa arsimum, ishet pa ngritun, et pa evolum proceset mira, shumica e këtyne njerëzve, që në kësoj kategorie, kur t'i pytë, thujnë, po Zotë e ka shkru. Mjaftojnë për gjendin e tyre, t'u arsytun caktimin e Allahot. Këta i kanë dy denimet Allahot. Denimi i parë, pse nuk kanë punu, denimi i dytë, atë demelin e vetë, jalojnë Zotit. E tashu keni punë me Zotin. Unë ja u dhash menet, e ja u dhash mundësin, e ju s'po dëni me mësu, s'po dëni me punu, e tashu keni punë me Zotin. Pse? Demelin e juj, shfrenimin e juj, total, jini t'u jalon Zotit. Keni frikë Zotin, se është ndalu me kjo. Zotit e dirë mas mirti, falemderit shumë. Për vëmendje, u mundum me full rrëthsoj teme, cilë është një temë shumë e madhe, na mundësoft Allahu me kuptu, ju lutëm, keni kujdes, mos e mohoni caktimin e Allahut. Na shqiptarët, kur thujna është e shkrume, nuk e kena për qëllim me thonë e ka detyru. Zoti kërkone nuk e detyran mu tranu, as me bokrime, as me vra, as kështu. Por kur thujna e ka shkru, qëllimin e kena që s'ka mujtë me ndodhë pa e ditë, pa e caktu, pa e kriju, pa vullnetin edhe pa shkrimin e Allahut, ati i kofë shumë falë. Gjdo mirësi e gjdo bereqet është në caktimin e Allahut. Falemderit shumë vëmendje, 3 minuta jo mora ko, prej të orës 13, qofshit bekum, edhe lusë Allahun me na letësu të gjithë, edhe me na përkra, edhe me na mbështet, edhe këtu i lutëm Allahut për gjithë vlaznit dhe motra tona që u sprovun, kemi rase, sikur rase në vlau tonë i stref këtu, që kemi që i është aksidentu vajza 17 vjeqare në Gjermani për vdekje, pasaj kemi rase e vajzës tjetër vlau tonë sa me lahot në Lubavec, 4 vjeqare vajza, pasaj kemi rase tjetër këtu, cilë do më thonë jenë rase të prekshme, nështë ta me emra nuk po më kujtuhen, por zoti i dinë, inshallah Zoti i kam shiru, e ja u ka letësu, e ju një man e është pran tyne edhe një të gjithë si rëbë të Allahut të barë këtale. Thire artan zanin, e qofshit beku me falimderi shumë.